Kanceri na ndikon të gjithëve, por zbulimi i hershëm shpëton jetë. Për komunitetet tona, kontrolli është më i rëndësishëm se kurrë. Screening për kancerin shpëton jetë. Është një nga mënyrat më efektive për të mbrojtur shëndetin tuaj dhe për të qëndruar përpara sëmundjes. Zbulimi i hershëm do të thotë rezultate më të mira të trajtimin. Të gjejmë atë herët bën gjithë ndryshimin në botë. Për gratë e kualifikuara, kontrolli i gjirit është një pjesë e rregullt dhe thelbësore e rutinës suaj të kujdesit shëndetësor. Kitet e skanimit të zorrëve dërgohen njerëzve të kualifikuar. Është një test i thjeshtë që mund ta bëni lehtësisht në shtëpi. Kujto, të gjitha kontrollimet për kancer janë plotësisht falas në NRS. Nuk ka asnjë kosto për shëndetin tuaj ose për xhepin tuaj. Mbroni të ardhmen tuaj për hir të familjes dhe komunitetit tuaj. Qëndroni të shëndetshëm për ata që ju duan. Kur ftesa juaj arrin, ju lutem merrni kohë për të përfunduar testin ose për të rezervuar takimin tuaj. Merr vetëm disa minuta, por mund të shpëtojë jetën tuaj. Shëndeti juaj është pasuria juaj më e madhe. Kontaktoni mjekun tuaj dhe rezervoni sot takimin tuaj për kontrollin e kancerit. Kontrolli shpëton jetë.